Să eu temi boșniac populată să tie. Aș pak ga sunt se kjo pyetje, sepse un dhe shoqata, por edhe gjithë aktivistët, në që një vit e këndej, po jemi në sund të disa medjave, por edhe disa individve, se kinëse e kemi një projekt për shqiptarizimin e Sanxhakut. Kjo, ne e dim që kjo mund tjetë prej shumë të qarqeve, por na nuk mbrengosme, sepse ne nuk kemi kurfar projekti, asë nuk e kemi kurfar qëllimi që diken ta qetërsojmë, përveç se ashtu qyshosht o që shëndin vetë. Por nëse mund të flasmi tash prej nga ai pse ata ndi vetën boshnjak, na pak më herët i thamë, diçka që shikone, unë e kam një hipotezë që dua ta mbroj edhe ta lansoj, ta argumentoj se ne shqiptarët në atë kohë, edhe nga Perandoria Osmane, edhe nga popujt slavë Ballkanit, jemi konsideru si turqë në atë kuptimin se jemi kemi qenë musliman. Etash. Edhe partia Gjemjetit, kër është formu, i ka bashku muslimanët e Kosovës, Macedonisë edhe Sanxhakut. Etash. Po në prapavi, Gjemjetit ka qenë parti shqiptare. Dërmush? Por nuk ka qenë kur gjo e pasakont që ti bashkohen Gjemjetit ata që nuk mund t'i bashkohen partive sërbe. Do me thonë, për neve, ata që nuk kanë ditë Shqipë, po i kemi konsideru lëzër. Ne nuk kemi mund t'i quajmë ndryshe, sepse nuk kanë folë Shqipë, t'i quajmë sërbë, ose malazesë. Po i kemi quajtë boshnjakë. Ata sot falinderohen, sepse dhe vetëmit që i kemi quajtë boshnjakë, ata të cilit kanë qenë muslimanë, por nuk kanë qenë sërbë dhe malazesë, janë boshnjakët. Dhe më thonë, dhe ata në falinderohen e një mënyrë. Do me thonë, ne jemi ata që i kemi qujtë boshnjak, e ata që është e kanë qujtë vetëm, pra? Por, shikone, në dokumente, kemi hymë një temë shumë të rëndësishme, që diri sot nuk e këmë trajtu asë njërë. Regjistrimi pari popullësis, pas shkatrimit të Perandorisë Osmane, është ditë i 1921, në Kosovë, Sanxhak, Sërbi, Mbretërinë Serbokroate Slovene. Dhe atëherë popullësia është regjistru. Shteti ka qenë i tri kombeve. Po, tri kombeve. Sërbë, ka Slovene. Sërbë, Malazezë dhe Sërbë dhe Kroatë dhe Slovene. Nuk ka pas Malazezë, nuk ka pas Maqedonë, s'ka pas Bosnjak, s'ka pas Shqiptarë. Dhe më thonë, shteti nuk i ka njohë. Dhe tash, regjistrimi pari popullësis është bonët në basë të gjuhës dhe fesë. Etash. Të dyja të shqiptarët kanë qenë diskutabile. Se shqiptarët nuk kanë qenë gjithë musliman, nuk dhjetë saksisht, tash sa në Kosovë ka pas musliman, sa shqiptarët, sa përqindje atëre, sa përqindje, por në nënën tjetër, ju të gjithë shqiptarët jënë deklaru se flasin gjuhën Shqipe, sepse s'kam përfitu kur gjën nga jo, aj që ka ditë turqisht në Mitrovicë, aj familje që ka ditë me folë turqisht, ajo është deklaru se ka qenë ma privilegjume nëse është deklaru që gjuhë të familje se kemi gjuhën në Turke. Dhe më thonë, ndodhë tashë shqiptartë e qyteteve, si përse Vushtria, Gjilani, Prizreni, po dhe Mitrovicë, jemë deklaru që e flasin gjuhën Turke. Dhe më thonë, tashë regjistrimi popullësisë të regonë se në basë gjuhës ka shë Turqë ka në Mitrovicë. Dhe më thonë, gjuha ka qenë determinante. Qka kanë pas, qëta ka qenë arsyet që tash një pjesë dërmuse e shqiptarët peshterit, që sot e flasin gjuhën Shqipe, të deklarohen që e flasin gjuhën Serbe. Po shumë e natërshme, sepse qka ka përfituaj nëse është deklaru që gjuha jime është gjuha Shqipe. Të përton, aty fillon
tërheqja, sepse nëse kanë folë në dy gjuhët, ma e udhës ka qenë me jetu me një shtetë të sërbëve, dhe kroatëve, dhe slovenëve. Shumë është normale, fatkesisht, që ai që ka ditë, që ka mund më e, që në familjen e tij është folë dy gjuhët, ta shflasmi, do të kthehem, se në Sandžak janë folë dy gjuhët, edhe sot flitër. Shqipe dhe Serbishtja? Gjysa familjes folë një Shqipë, gjysa bosnjakisht, i kemi në plavë. Pa, Shqiptar janë, po, Shqiptar. Një vla folë bosnjakisht, asë një fjallë se folë Shqipë, kjetëri folë veç Shqipë, unë e kam shumë emisioni, intervista që të tregojnë këtë, por, këtu fillon ajo që e tha tjo, pse ata bosnjak? Se, në fakt, asa, ta s'ka mujtë mu deklaru bosnjak, se nuk jenë, por, është ditë që janë josëp, por sa më të pavarë me qenë sa më neutral, kanë fillu të deklarohen ashtu. Por në vitin 1928, pas përfundimit të luftës së dytë botërore, kur Sandžaku, ne nuk folëm për luftën, por e dim parafrasisht që atë popullat nga spastrimi etnik, që është planifikuar nga, mas parim, qashtet e maheshme së bëmë edhe prej Garashaninit e diri të Molevici në vitin 1920, por këtë ato projekte Draža Mihajlović do në ti zbaton dhe qëllimi kryesor i qëtin dhe ka qenë spastimi i Sandžakut dhe falë forcëre që kanë arë nga Peshteri, Maspari dhe Pljava, Rëzhoja dhe nga Drenica, Rugova, Shalja Bajgorë që kanë arritë në Novi Pazar dhe sepse në një periudhë ushtria Gjermona është tërheqë prej qytetit dhe automatikisht ju ka lënë hapësirë qetnikëve me hyrje dhe Aqiblyta si strateg nuk fola për personalitetin e tij, po ai ka qenë oficer ka parak i karrierës dhe ka qenë shumë edhe diplomat shumë i aftë e ka vrejtë që që mund me ndohë dhe shumë shpejt kërkon e qoni delegacion në për Kosovë dhe shumë shpejt organizohen brigada vullnetare dhe në një periud kam rinë mbi 3200 luftetar nga Kosova në dhe kam brojt në i pazarin e ndërpet e pastrim e ndërpet e pastrim e tash vitin 1928 krejt ata njërës që e kanë përkrah forcat që kanë arë nga Kosova dhe kanë qenë pjesë të tyre edhe të vendorve, edhe nga Peshteri edhe nga Rëzhoja kanë qenë anëmisht të popullit sepse ne e dim që vitin 23 aradhat qetnike veç kalojnë në aradhat partizane e ndrojnë kapelen por të gjithë këtë nuk e kanë bo dhe në vitin 1925 krejt bashkëpunëtorët e Aqiblytës dhe të Shoban Pollogjës luftetarët që e kanë mbrojt atë teritor nga qetniket, që të njëtën kohë qetniket kanë bashkëpunu, e kanë me liberu në edhe një pjesë ku trego, ku shifet, ku argumentohet se partizanët dhe qetniket kanë bashkëpunu për ta mërë në i pazarin, e njëta gjo kanë do me Sjenicën, kur aradhat partizanët kanë do shta mërën rrashnatën e Peshtese, e kanë ditë që bazë e kundërshtimeve të komunizme është Peshteri. Po shikane, jemi të një mund detalë shumë karakteristikë. Shqiptarët, jo vetëm të Kosovës, të Macedonisë, por edhe të Sandžakut, por edhe popullësia Sandžakut vendore, si do që të ndihin vetën ata, edhe bosnjakët, edhe nuk e kanë pas kurfar besimi në komunistët se nuk do të kthehet Serbi prapë të në këto troje. Dhe më thonë, në përmjet këtyre aktiviteteve ushtarake, ata kanë mbrojt vetë vete nga vendosja një pushteti qëfar ka qenë nga vitin 1912 dhe në vitin 1920. Dhe më nuk kanë pas kurfar besimit e komunistët që do tjetë një liri në fakt që nuk do tjetë në të tundrën e sërbo-malazesve. Në beton, dhe në vitin 1928, po këta jenë të ajo, registrimi popullësis të regon që
për shkak se popullësia nuk ka pas drejt, atëherë nuk ka ekzistu kombi musliman, as kombi bosniak, por të drejtën e deklarimit, si shqiptare kanë pas të drejtën më deklaru. Jemi sinqer. Por, në një teritor, ku zhvillu një luft, luftrat të tërë, dhe në vitin 1925, që mos lejohet hyrja e forcave serbe, që ushën ato qetnike apo partizane, u konë problem, më deklaru. Pas një muaj më deklaru, unë jam shqiptar. Dhe keni besoni që regjistrimi flet, sot janë publike, kushto mund të hyjë në internet i gjej, në krejt peshteri, që në atë ko, edhe sot janë 2-3, mbi 200 në banime, që janë popullat, ju thash, të fisëve shqiptare, nuk kanë pas guximin të deklaron shqiptare. Por, që ka është halama të keqë, nuk kanë pas guxim të deklaruar, as të jenë të pa, si quhe ajo, po më dhe prej mendjes, të pa përcaktuar. Por, janë deklaru sërb të përkatsis muslimane. Për diri sa në njëtën ko, që është argument shumë i fuqishëm. Më ndodhë që edhe sërbë me politikat e vete e kam kuptuar. Sa ta i përgjithë një një sërbë, po i një muslimat. Atyre është, është atëm një dokument shumë transition që ata kanë tjelu. Hele ti trajtojnë si popullatë slavë. Dhe, që ka të eshtë atë them? Që të njëtën ku, diri sa në Peshter, në Nëjë Pazar, të tutin, Sienis, Rëzhojt, Rëzhojt, pak më ndryshe ka që një ku, njëtën ku, kur s'ka pas, kur ta s'ka mund deklaruan shqiptarë, kemi pas në trevat shqiptare të dikushme, që jemë spastru 150 maheret, nga Kongresi Brenin dhe Këndej, në Toplis, Jablanis, Prokuple, Nish, para qënë ka pas shqiptarë që në deklaru shqiptarë, do më thonë, ka pas popullat që në deklaru përkasis të kombit shqiptarë në Sërbi, anë Sanxhak nuk e kanë pas këtë kusim. Të më thonë atje represolit mëtë? Politika me... Thash, dufta mbrojtësi. Për të mbrojtët popullat, kanë diku që ata me hyrin e aralëve partizone, atje, me hyrin e aralëve partizone nga Shqipëria. Po, bashku bënën ata? Atëherë, ma, aty ka përmëndu gjithë shka. Kjo të jem vetë. Dhe, tash, po vazhdojtë ajo, po është njërë musliman tësh, ndërko, nga vitet e 70-a, fundi vitet e 70-a, duke ndryshu gjithë shka në Jugoslavinë atëshme, në favor të edhe pakicave, edhe në favor edhe tonin, në vitet 70-a, Titoja e pranon me një mënyrë jo kombin bosniak, por kombin musliman. Edhe këtu, edhe tu për ata që e kanë di vete musliman, që e kanë folë dy gjuht, në mund që nuk kanë mujtë me kultivu gjuhën Shqipe, ka qenë shumë në tërshmë deklaru musliman. Ma me vullnet, ma me qef. Shumë se ka qenë arritë shme e modës, për njëherë njëzit e Sanxhakut, po edhe të Kosovës, por edhe në Bosnje, fitun të drejtën me qenë barabart me sërbet edhe malazezet. E tësh, ajë që ka qenë me ofër gjunë dhe slave, për atë ka qenë një liri, një arritme e modhe, sepse po po të kom. Dhe më thonë shqiptarët e Sanxhakut, por edhe të malit e zi, por edhe një pjesë e Kosovës, ka qenë favorin e të në më deklaru muslimat. Sepse për njerë po bosh kom i barabart me sërbet malazezet. Atë e element të fetaj, lujtëron që mu identifiku si kom. Natyresht. Andaj që ishim për kom musliman. Etër, dirin vitin 1990, ata e në deklaru musliman. Bile, bile, mi ju thonë Bosniak, nuk e kam pranu bash, bash me knesi, edhe ka egzistu se Bosanat, se dhe Bosniak, atëherë u konë një farë shprejhe pak ma ndryshe, por kombi musliman u konë pranu shme shumë. Shumë i pranu shumë edhe atëherë Jugoslavia patërin të nga vendet arabe, një lëvizja e mosë inkuadrimit, muslimanët kishme përkrahen e shteteve islamike, edhe kombi muslimani Jugoslavi, Gjemale Dibje, dhishim andejesh, njësë punëve t'jashme. Po ka qenë privilegj me ka një kombi musliman, një Jugoslavi, një ko. Dhe në vitin 1990 tash, përmbyse gjithë shka dhe këta në vetën katësh. Dhe ka qenë shumë e natërshme që këta të t'ju bashkohen gjithë kusit bashnjak. Sepse ne kemi qenë kohën matështirë,
vitin 19, na kemi, nuk kemi qenë zot as vetë vetës, e mot ju ndihmojmë atyre, dhe ka qenë shumë normale, dhe vitin 1993, popullësia San Gjokut, ajo që është sot, ka fillu të deklaruhen Bosnjak, dhe he, du t'i trajtojmë ashtu që shëtë ndin vetën, por kur pa hek dorë që ata janë, ditë njësë shqiptare, kemi sinqerë. Profesor, sot San Gjoklit,